29 tetor, ngrihuni, luftoni për vendin tuaj. Presidenti Trump kërkon që politikën e MAGA-s ta kalojë në Argjentinë, po deri edhe në Japoni. Për herë të parë kemi një kryeministre të djathtë në Japoni. Politika e parë e saj është luftë kundër emigracionit të pakontrolluar. Japonia të mos kthehet si Gjermania, Franca, Italia, pra dështimin e Evropës Perëndimore. Për 80 vite, Japonisë i është ndaluar militarizimi, çka e ka bërë një forcë që nuk kontrollon, është e kërcënueshme, natyrisht ka pasur mbrojtjen amerikane dhe ka forcuar Kinën duke rrezikuar Tajvanin. Ligji ndërkombëtar global i të majtës për një ekonomi tregtare pa limit ka dobësuar rolin e Amerikës, e cila ka mbështetur Evropën Perëndimore, por dhe Japoninë, duke pasur shpenzime të mëdha ushtarake. Trump kërkon që politikat e MAGA-s, politikat e të djathta, të jenë sunduese në hemisferën perëndimore. Fakti që 40 miliard dollar ju dhanë ndihmë Argjentinës ishte faktori kryesor në fitoren e midterm-it për presidentin e djathtë të Argjentinës. Nga doktrina Monroe jemi te doktrina Donroe. Ju s'keni punë në këtë hemisferë. Natyrisht do t'i duhet një punë e madhe që fryma e MAGA-s, fryma e projektit 2025 të shkojë edhe në Meksikë, pse jo edhe në Kanada. Kina është forcuar shumë sepse është lënë Japonia e dobët. Trump kërkon ta prish këtë ekuacion. Natyrisht, platformat e djathta të presidentit Trump, të projektit 2025, synojnë, tentojnë, orvaten tejet kësaj, jo thjesht në hemisferën perëndimore, jo thjesht në Japoni, por të zbresin edhe në Europë. Në këto çaste, kur platforma e projektit 2025 po merr një përkrahje ndërkombëtare, shanset janë shumë të mëdha që edhe në Shqipëri të largohet me turp bufoni i Sorosit, i cili duket se do të shkatërrohet edhe nga një humorist i Portokallisë në Tiranë që vjen mbas mediokrit Veliaj, i cili duket se ka pranuar të bëjë një luftë hapur me kryeministrin Rama. Ajo që pashë në parlamentin shqiptar me ato gjyqet partizane ndaj SPAK-ut nuk ka asgjë të përbashkët me një hearing që mund ndodhin në Kongres ose në Senat. Pyetjet kur prokurori i përgjithshëm, kreu i FBI-t, i CIA-t, vinë në Senat ose Kongres, pyetjet përpilohen nga grupe juristësh, profesionistësh dhe janë si hetim. Dhe ajo që ka më shumë rëndësi, personi që del në hearing betohet në oath, me betim dhe të gjitha ato që thuhet aty i përdoren në gjykatë, në qoftë se gënjen, në qoftë se mashtron dhe mund të dënohet, siç po kërkohet tani të dënohet Comey. Lojrat e Ramës për të shpëtuar fundin me pranga të zëvendëskryeministres së tij nuk mashtrojnë askënd. Kërkon të fitojë kohë, shpenzojnë miliona dollar për të mikluar prokuror, gjykatës, hetues, ndërkohë që sinjalet jepen që Shqipëria mund të ketë edhe senat. Senat kemi pasur dhe në kohën e mbretit Zog. Në qoftë se do të kemi sistem tejet ndryshe zgjedhor, presidenti të zgjidhet direkt nga populli. Senati dhe përfaqësuesit e popullit, që mund të kenë një mandat dy vjeçar, si në Amerikë, Senati mund të jetë 6 vjeçar dhe për ligje themelore. Kemi 12 qarqe nga dy senatorë për qark. Pra të ketë rëndësi dhe Puka dhe Vlora dhe Gjirokastra, njësoj sa Tirana. Ndërkohë që populli, siç përfaqësohet nga Kongresi, menjëherë në dy vjet do të ishte diçka që nuk mund të rri e trashët zullumit siç është trashur aktualisht. Shfaqjet e Ramës sa nga tryeza perëndimore tek diktatorët e Arabisë, njerëzit e korruptuar, që dihet nuk janë investitorë realë dhe të dobishëm. Kudo që hyjnë, nuk ndihmojnë krijimin e vendeve të punës, por veçse kafshojnë dhe Rama kërkon të pastrojë milionat, miliardat e dollarëve. Qeveria thuajse e gjitha nën hetim. Faktet janë skandaloze. Rraskapuja e Ramës duket sheshit që tregon që kandili i tij është shuar. E akullt administrata e zotit Trump ndaj Ramës. Edhe pse fali Sazanin, Zvërnecin dhe me dëshira për të falur çdo gjë, ajo ftesë e shumëkërkuar për në Shtëpinë e Bardhë nuk ka ngjarë dhe as ka shanse dhe mundësi që të ndodhë. Një sekret të vogël, Kushneri nuk i ka pozitat aq të forta sa duken tek oborri familjar i Trump, sepse sipas medias, mbase nuk jam i saktë, por media këtu e thotë, ai është thuajse i i ndarë nga Ivanka. Plus që Trumpi nuk e harron kurrë deklarimet e tyre për 6 janarin. Natyrisht, forca e Kushnerit është tek miliardat e dollarëve në Gaza, ku ka investuar prej kohësh dhe në skenë ka ftuar Tony Blair. Mos kujtoni se do të guxojë ndash Kushner, ndash Tony Blair, që të kërkojnë favore të mëdha për liderin global të Surrelit, të sëmurin e Europës Juglindore. Ju falenderoj.